edhe për gjyqësi, ku do t'i merë një parët? Parët t'i marën për bëgjetit, por nuk t'i japin Bechtelis. 53 milion euro ja kanë dhënë gjobën Bechtelit ta. Është çmenduri. Akademia e Drejtësisë, Shërbimi Korrektues i Kosovës, Prokuroria, Gjyqësia 51 milion, e Bechtelit 53. Jo, ky vend ka parë, ky vend s'ka men, sidomos në qeveri. Që është e mundshme i madhon çyl Bechtelit 53 milion euro, e 51 milion euro për këtë sistem drejtësisë. Era.